Të dashur qytetarë dhe qytetare që ndiqni këtë Parlament të shndërruar në mburojën më të turpshme në histori të vjedhjeve të qytetarëve shqiptarë, këtë Parlament që për herë të parë në 35 vjet parlamentarizëm pluralist mbron në mënyrën më të paskrupullt, më antikushtetuese, më antidemokratike, më antikombëtare vjedhjet e Edi Ramës dhe klanit të tij familjar dhe qeveritar. Çdo gjë që dëgjoni, të dashur qytetarë, vjen nga fakti se Edi Rama e ka shndërruar këtë Parlament në një leckë të veten, në të cilin nuk respektohet asnjë ligj, asnjë rregull, as Kushtetuta, asgjë tjetër përveçse interesave të tij. Nuk ka ndodhur kurrë ndonjëherë që shqiptarët të ngrihen në këmbë dhe mbarë bota për imunitetin e “lubi” Ballukut, e cila në të vërtetë s'ishte gjë tjetër veçse notere e vjedhjeve të Edi Ramës, që vidhte bashkë me të, dhe ajo është sot me mandat. Është dhe një tjetër këtu, një Olta Xhaçka. Dy herë ka vendosur Gjykata Kushtetuese për ndërprerjen e mandatit të saj. Komisioni i Venecias ka marrë të njëjtin vendim. Ju garantoj unë ju këtu, zonja, secila prej jush do të kishte fluturuar me kohë nga Parlamenti, po të kishte qenë rasti, por Olta jo, se Olta është e rrethit familjar. Këtu është problemi. Ndaj dhe debatet shtyhen. Nuk mund të shtyhen debatet, more zotërinj, kanë afate kushtetuese. Nuk mund të shtyhen kurrë debatet. Nuk negociohen interpelancat, kanë afate ligjore, kushtetuese. Po shtyhen, sepse Edi Rama nuk do Parlament. Sepse në këtë Parlament qytetarët presin transparencën e vjedhjeve të tij. Vetëm AKSHI i dy Lindave është bërë ndërkombëtar, është bërë botëror. Ajo e gjora Mirlindë me katër apartamente e vila është lumi Ta përfundojë. Po ju nuk guxoni ta shqiptoni atë, apo jo? Prandaj edhe e shndërroni Parlamentin në një hiç, e shumëzoni me zero. Dilni këtu pa asnjë rregullore, pa asgjë, nuk respektoni as Kushtetutën në asnjë nen që takohet me Parlamentin. Si ka mundësi? Si ka mundësi të jeni kaq të dobët para ligjit, para Kushtetutës? Vetëm e vetëm për një njeri, secili prej jush. Çfarë kujtoni ju, se këto që janë këtu, këto do kishin marrë udhë me kohë? Lubia jo, se ka 25 vjet me regjistër me te. Prandaj dhe çfarë flet? Sigurisht që e shtytë debatin për integrimin. Nuk mund ta bënit, sepse ishte debati këtu për lubinë. Dhe ju nuk donit kurrë të hapej ai debat. Pra, edhe një herë... Zoti Berisha. Edhe një herë... Zoti Berisha, unë mendoj... Fjalinë e fundit, ju lutem, se keni kaluar... Problem, ka një problem me ty. Ke një vendim gjykate kushtetuese personalisht kundër teje. Dakord. Dakord. Zoti Tomor Alizoti. Përgjegjësia nuk është individuale dhe vendimi i Gjykatës Kushtetuese për ditën e për fillimin e Parlamentit të përket.